Shëngjini është bërë gati për sezonin turistik të këtij viti dhe hapja zyrtare e tij do të bëhet të shtunën e 3 qershorit. Konfirmimi ka ardhur nga nënkryetari I Bashkisë së Lezhës Ermal Pacaj, sipas të cilit ka përfunduar pastrimi dhe sistemimi I rrërës dhe bizneset po vijojnë me vendosjen e çadrave dhe shezlonave. Rritja e standardeve në pastërti dhe siguria në plazhe do të jenë prioritetet e këtij sezoni turistik, thot Pacaj. Shëngjini është gati për sezonin turistik të vitit 2023, praktikisht është përmbyllur dje përfundimisht edhe punimi dhe pastrimi I rrërës të plazhit publike. Normalisht që aksionet e pastrimit ndërmarrën në javën që kaloi, por edhe puna sistematike në javët më përpara ka bërë që thuaj se tash gjithçka është gati. Ne pak ditësh kemi në festivalin I cili është edhe një provë në fakt se sa bashkia Lezhës dhe via bregdetare Shëngjinit e Lezhës konkretisht Shëngjini janë gati. Ja kemi dalë me sukses dhe patjetër që do dalim me sukses sepse ne kemi vendosur standardet tashmë në vijën bregdetare të Lezhës. Dhe sa përket pjesës së rrisive, rrisia kryesore është rritja e standardit në pastërti, rritja e standardit në siguri, rritja e standardit në sinjalistik. Kjo që I bën pushuesit të jenë më komod në kuptimin e plot të fjalës. Krahas bregdetit, vëmendje do të ketë edhe në turizmin historik, religjioz dhe gastronomik, thot nënkryetari I Bashkisë Lezhë Ermal Pacaj. Kemi të bëjmë edhe me turizmin historik, turizmin religjioz, kemi shumë bujtina të reja që janë hapë, fshatrat thuaj se janë bërë gjitha të aksesueshme dhe secili nga ata thuaj se ofron diçka. Pra, Lezhë është e mrekullueshme në çdo cep të saj dhe jo vetëm në vijën bregdetare. Dhe besoj që nga ky moment në Lezhë munden që të vinë dhe Lezhë është gati. Numri I vizitorëve dhe turistëve në Lezhë ka ardhur gjithnjë në rritje gjatë viteve të fundit, por kërkojnë më tepër shërbime për të shkuar drejt një turizmi elitar.